Përshëndetje, mirë se erdhët në një tjetër seri rreth YouTube. Tashmë ju dini 4 mënyra se si mund të gjeneroni të ardhurat duke shfrytzuar këtë platformë nëse ndoqët videon e kaluar. U kuptuat se YouTube është një platformë përmes së cilës mund të gjeneroni të ardhurat në disa mënyra dhe jo vetëm përmes mënyrës reklamave, që ndoshta është e vetmja mënyrë që shumica njohin. Megjithatë, sot do të flasim se sa mund të fitojmë në YouTube. Dhe do të trajtojmë në fakt një listë këshillash që çdo YouTuber duhet i di kur është në fillimet e tij. Këshilla të cilat ndikojnë drejt për drejt në sasinë të ardhurave që mund të fitoni përmes videove tuaja në këtë platformë. Andaj ju ftoj që ta ndiqni këtë video deri në fund sepse janë këshilla që vërtet duhet i dini, sidomos kur jeni në fillimet tuaja. Nisur dhe nga pyetjet tuaja që më keni drejtuar, para se të filloj, do doja t'ju flisja pak sa mbi eksperiencën time në këtë platformë, në mënyrë që edhe ju të përcaktoni se çfarë pritshmërisht mund të keni nga videot që ndiqni këtu në këtë kanal. Un kam rreth 2 vite që merrem me YouTube. Është një punë që e bëj si punë të dytë krahas punës time të rregullt tetor në një agjenci marketingu. Puna ime këtu në YouTube lidhet me menaxhimin e një kanali. Në fund të videos do të mund t'u tregoj edhe disa screenshots se sa mund të fitoni vërtet. Megjithse këto shifra variojnë nga një kanal tek tjetri, dhe varen nga disa elemente tjerë shumë të rëndësishëm që do të mund t'u shpjegoj tani. Tani supozojmë se kanali juaj është monetizuar dhe reklamat shfaqen nëpër videot tuaja. Duhet të dim se algoritmi vet ka tendencën që në videot tuaja të vendos reklama të cilat kanë lidhje me llojin e tematikave që ju trajtoni, në mënyrë që të arrijë një targetizim sa më mirë i shfaqjes së këtyre reklamave tek një audiencë që vërtet ka interes për të. Për shembull, supozojmë se ju keni një kanal në të cilin postoni video rreth fitnessit, këshilla rreth shëndetit. Normalisht që edhe reklamat që do pozicionohen aty do të jenë të tilla, për shembull një aplikacion për fitness, websajte të cilat duan të reklamojnë shkrimet e tyre apo produktet e tyre farmaceutike apo rreth shëndetit. Dhe në fakt në YouTube ka disa kategori kanalesh apo tematika që ata trajtojnë që performojnë më mirë se sa të tjerët, sepse edhe reklamat për të edhe reklamat që paguhen për këtë lloj kategorie janë më të shtrenjta. Sikur se kam përmendur edhe në videon e parë, ta reklamues paguajnë që këto reklama të vendosen nëpër videot tuaja. Dhe këtu aplikohet koncepti CPM, që qëndron cost per mile dhe lidhet se sa janë të gatshëm reklamuesit të paguajnë për 1000 views ose 1000 impressions. Dhe kjo metrik është krijuar pikërisht për advertisers, për reklamuesit. Dhe në varësi të llojit të videos, ka për shembull CPM që shkon deri në 3 dollar për shembull për 1000 view. Ka të tjerë që shkojnë edhe në 10 dollar mbasi edhe më shumë për 1000 view. Tematikat apo siç e quajnë të huajt nish, që kanë CPM të lartë dhe paguhen më mirë janë insurance apo sigurimet, siguracionet, real estate apo pasuritë e paluajtshme, kredit, financa, sipërmarrja, teknologjia, marketingu dhe pastaj vijnë make-up, fashion, beauty, fitnessi, kuzhina e kështu me radhë. Megjithatë, kategoria që ka një CPM më të ulët janë faqet që kanë content humori, pranks, sepse ky lloj kontenti i shërben një audiencë që është shumë e zakonshme. Normalisht reklamuesit janë të shumë, nuk është se për shembull kemi vetëm një reklamues që dëshiron që të vendosë një reklam rreth real estate apo rreth apo edhe në fushën e teknologjisë. Këta reklamues mes njëri tjetrit po konkurojnë që të shfaqin reklamën e tyre në videon tuaj, sigurisht mbas disa parimeve. Nëse për shembull ka një kanal në YouTube që ka shikueshmëri të lartë, ka retention time të lartë, dhe retention time do thotë që videot e këtij kanali shikohen nga fillimi deri në fund. Pra kjo video ka kaq shumë vlerë dhe kaq shumë interes për njerëzit saqë nxit që ta shikojnë këtë video nga fillimi deri në fund. Këto lloj videosh që kanë retention time të lartë ka dhe një numër shikuesish të lartë dhe mbi të gjitha po trajton një tematikë që lidhet me këtë lloj reklamash, patjetër që ky është lloj kontenti që këta advertisers duan me patjetër për reklamat e tyre. Dhe në këtë moment fillon bëhet si tipa ankanti mes reklamuesve, se për shembull unë do paguaj 5 dollar për 1000 views, por që ta kem adsin tim në këtë kanal, dikush tjetër ofron 10 dollar,
Dhe në këtë mënyrë krijohet situata aktuale që disa kanale mund të fitojnë më shumë, disa më pak, sepse varet shumë se si ndërtoni video, çfarë strategjie përdorni, çfarë keywords përfshini, pra çfarë fjalë shkyçe, sepse algoritmi në këtë mënyrë funksionon. Prandaj është shumë e rëndësishme që të bëhet optimizimi i duhur, jo vetëm kur bën upload videon, por edhe gjatë ndërtimit të videos, gjatë ndërtimit të skriptit. Megjithatë, këto janë teknika të cilat do të mund t'ua shpërndaj në video të ardhshme. Por do thoni ju se si mund të flasim ne për këto tematika, për siguracione, për financa? Ka një mënyrë, nuk është se ne do flasim për këto tematika specifikisht, do të mundohemi që të integrojmë disi në video tona. Për shembull, supozojmë se keni një kanal që ju flisni mbi biznesin apo jepni këshilla mbi sipërmarrjen dhe doni për shembull që të përfshini edhe konceptin e siguracioneve. Mund të flisni për siguracionet në biznes, për këtë lloj kategorie njerëzish. Pra nuk do të thotë që ne do të bëjmë video që janë 100% rreth këtyre tematikave që janë kaq të kërkuara dhe kaq të paguara, por do të mundohemi që të integrojmë, sepse mjafton që të kemi fjalë kyçe të tilla të integruara mjaftueshëm në kontentin ton, në mënyrë që të mund të tërheqim këtë reklama. Deri tani ju mund ta keni kuptuar që çfarë paska me të vërtet vlerë janë views, si dhe cilësia e videos në mënyrë që të mund të tërheqë audiencën mjaftueshëm nga fillimi deri në fund. Pra nuk ka rëndësi numri subscribers, po likes, dislikes, shares, komentet, a ka rëndësi. Nuk ka rëndësi përsa i përket fitimit, por i vetmi benefit që mund të merrni nga këto është se i tregon algoritmit që në këtë video ka shumë interaktivitet, dhe vetë algoritmi mund t'ju bëj juve boost apo mund t'ju shfaqë recommended tek të tjerët. Prandaj është mirë që herë pas here të nxisni audiencën tuaj që të komentojnë. Për sa i përket fitimit tani, është pak problem në Shqipëri sepse reklamat në YouTube kushtojnë më shumë se sa reklamat në platformat e tjera në Facebook apo në Instagram, që do thotë bizneset tu në Shqipëri mbase nuk investojnë dhe aq shumë në këto lloj reklamash. Siç mund ta keni vënë re për shembull kur shikoni video në çfarëdo lloj kanali, nuk është si ju shfaqen ndonjëherë ose shumë rrallë reklama shqip, për shembull për të blerë një shtëpi apo për të blerë një makinë, për të marrë një kredi e kështu me radhë. Megjithatë, në përgjithësi kanalet këtu në Shqipëri fitimin e kanë nga përdorimi i AdSense. Nuk është se kanë integruar mënyrat që unë përmenda tek videoja e parë. Megjithatë, nuk e them këtë si informacion për t'ju humbur atë kurajon tuaj, sepse gjithsesi mund të fitosh goxha mirë. Nëse vërtet përpiqeni dhe ndërtoni video cilësore, sigurisht duke bërë pak kërkime dhe duke optimizuar pak më shumë videon. Sikur si ju përmenda në fillimin e kësaj video, kanalin që unë kam punuar, ne postonim një video në javë. Videoja ishte gjithmonë 10 minuta plus si gjatësi. Në fillim nuk është se fitonim shumë, por më pas kur audienca u stabilizua disi, deri në momentin që kam punuar me këtë kanal, një video mesatarisht merrte 100.000 views plus, domethënë mbi 100.000. Retention time ishte shumë mirë, domethënë duke që kishte interes dhe shikueshmëria ishte thuajse gjithmonë deri në fund të videos dhe ne fitonim diku tek 600.000 lekë të vjetra në muaj. Dhe mendoj se nuk është pak për aq mund që ne investonim në atë kanal, sepse ishte një video në javë. Dhe mendoj, do më thonë, gjithë muajnë 4-5 ditë punë. Për një vlerë që këtu në Shqipëri është ndoshta rroga e dikujt. Por imagjinoni nëse poston më shumë se një herë në javë, nëse poston ndoshta çdo ditë. Sigurisht që fitimi do të ishte shumë herë më i madh. Vetëmja sfidë në momentin që vendos që të postosh më shpesh është që të arrish të ruash atë cilësinë e kontentit, pra të përmbajtjes. Në këtë kanal ka patur raste që fitimi ka qenë edhe më i madh, thjesht duke patur të njëjtin ritëm pune, sepse mund të kenë ndodhur që ka patur kontenti ndoshta ka qenë edhe më mirë i optimizuar se sa zakonisht. Fitim mund të ketë pasur sidomos nëse viewersat klikojnë në reklama. Pra e shikoni se sa e rëndësishme është të tërheqësh audiencën e duhur, sepse kur me siguri ke një audiencë ideale që ka shumë interes për videot e tua dhe videoja është optimizuar në atë mënyrë sa të tërheqë edhe reklamën e duhur, atëherë me siguri që viewersat do klikojnë në reklama sepse vërtet kanë interes për këtë lloj reklamash, për këtë lloj produktesh apo shërbimesh që po reklamohen në këtë moment. Dhe siç mund të shikoni nga grafiku, fitimi ka qenë shumë më i madh se sa herët e tjera. Gjithsesi rreth YouTube kemi shumë për të mësuar dhe nuk është vetëm AdSense pra e vetmja mënyrë për ta monetizuar, sikurse e kam përmendur në këtë video. Megjithatë, kur ju të mund të keni një audiencë më të stabilizuar, do të mund të eksplorojmë mënyrat që kam përmendur në videon e parë më në detaje. Në videon e ardhshëm do të mund të flasim se si mund të implementoni
këto mënyra me sukses të plot në mënyrë që të rrisni audiencën tuaj dhe të tërhiqni një audiencë që vërtet ka interes për videot tuaja. Ndaj në mënyrë që të njoftoni më njëherë sikur kjo video re do të publikohet, ju ftoj që të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës ashtu që të njoftoni më njëherë kur video re do të publikohet. Ndërkohë mund të ndiqni videon time të mëparshme ose mund të ndiqni videot e mia në anglisht në kanalin tim në YouTube anglisht. Nëse ishit me mua deri tani, ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Ju uroj një javë të mbarë dhe mos harroni të komentoni pyetjet tuaja ose mund të më shkruani në Instagram. Mirupafshim.